Drejt për drejt në Radio Televizionin 21 është Horizonti mes ditës. Sot po flasim për çështjen e buxhetit, natyrisht pas letrës fundit të organizatave të shoqërisë civile që i drejtuan presidentes Osmani që kërkojnë ndërmjetësimin e saj për zgjidhje të kësaj çështjeje, pra të buxhetit për 2026 dhe për marrëveshjet ndërkombëtare. Për një bisedë kemi drejt për drejt Gzim Shalën nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Unë gjatjeta, zoti Shala. Faleminderit për ftesën, kënaqësi si çdo herë. Biseduam edhe pak më përpara me zotin Hasaj nga Instituti GAP, një nga nënshkruesit, një nga 21 organizatat nënshkruese të letrës, por e diskutuam edhe këtë çështjen e aspekteve ligjore. Tha që neni 31 i ligjit për qeverinë nuk ja ndalon qeverisë në detyrë që të çojë buxhetin në kuvendin e Kosovës. Cila është e sakta? Po jap dy dimensione të këtij sqarimi, ndoshta pak më të gjera, mirë po se ta kuptojnë edhe shikuesit. Neni 31 i ligjit për qeverinë flet për kufizimet e qeverisë në dorëheqje. E para, e dyta, po ky nen përcakton se neni përcakton se çfarë është një qeveri në dorëheqje. Një qeveri në dorëheqje është një qeveri në të cilën ka vënë kryeministri dorëheqje, është një qeveri në rastin e votimit të mosbesimit të suksesshëm ndaj qeverisë, dhe është një qeveri në rastet e shpërndarjes së kuvendit të Republikës së Kosovës. Neni 31 i përcakton se cilat janë kufizimet e qeverisë në dorëheqje. Që tham qeveri në dorëheqje janë këto tri situata. Tash, neni 31 thotë se përjashtimisht këtyre kufizimeve, qeveria e Republikës së Kosovës ka të drejtë që të propozoj buxhetin dhe po ashtu ka disa kompetenca në rast të emergjencave. Tash, paragrafi 5 e ndërlidh e përmend edhe çështjen e qeverisë, të cilës i ka përfunduar mandatin. Mirë po, thotë se kufizimet sipas këtij neni vlejnë edhe për qeverinë të cilës i ka përfunduar mandati, duke referuar në nenin përkatës. Pra, neni 31 përmend kufizimet dhe përjashtimisht i përmend edhe dy të drejta. Edhe dy të drejta përjashtimore që janë për qeverinë. Ndërsa, kur flet se këto aplikohen edhe për qeverinë të cilës i ka përfunduar mandati, që nuk konsiderohet qeverinë në dorëheqje, thotë se vetëm kufizimet i takojnë, pra jo edhe të drejtat përjashtimore. Vetë fakti që neni 28 i ka përfshirë të gjitha situatat, përfshirë dhe qeverinë të cilës i ka skaduar mandatin, ndërsa neni 31 i ka specifikuar vetëm situatat e qeverisë në dorëheqje dhe nuk e ka përfshirë qeverinë të cilës i përfundon mandati. Dhe paragrafi 5 i neni 31 që flet vetëm për kufizimet, i bie se në rastin konkret nuk mund të aplikohen këto të drejta. Ky është aspekti i interpretimit të ligjit. Aspekti tjetër konceptual është fakti se kjo qeveri nuk i takon këtij kuvendi. Kjo qeveri nuk është zgjedhur nga ky kuvend, kjo qeveri nuk mbikëqyrët nga ky kuvend. Dhe rrjedhimisht, ky kuvend nuk mundet me ndo buxhet një qeverie të cilën nuk e ka zgjedhur, për shkak se është zgjedhur nga legislatura parafroke. Do thotë ky është aspekti në raport me qeverinë dhe kompetencat e saj si entitet. Në anën tjetër, duhet theksuar se për shkak të faktit që shumica dërmuese e qeverisë përbëhet nga persona të cilët janë edhe deputet, dhe që Gjykata Supreme e ka konfirmuar se të njëjtët në momentin e certifikimit të tyre si deputet e kanë humbur mandatin e tyre, i bie se ligjërisht kjo qeveri nuk është qeveri. Dhe edhe në këtë dimension, gjitha vendimet e saj, tash përfshirë edhe eventualisht buxhetin, që po them, edhe mos ishte kjo situatë, nuk do ta kishte këtë të drejtë, mirë po me këtë përbërje çdo vendim i saj do të ishte i kundërligjshëm. Këtë e ka thënë Gjykata Supreme dhe kemi edhe letër të Bashkimit Evropian që për shkak të kësaj situate ka thënë se nuk takohemi në zyret e qeverisë së Republikës së Kosovës. Tash, ne kemi një situatë që është duke zgjatur që disa muaj që nga zgjedhja në shkurtit për shkak të papërgjegjësisë
politike, duke thënë se i kam numrat, se do ta formoj qeverinë dhe tash del dhe kryeministri në detyrë dhe thotë se nuk i kam numrat. Tash përballë kësaj papjekurie politike, përballë kësaj shkakoje me publikun, nuk mund të shkelim mbi parimet e lishmërisë dhe të themi po ligji e lejon përderisa ligji nuk e lejon. As ligji e as aspekti konceptual nuk e lejon që të votohet tutje. Arsyeja pse ne nuk e kemi nënshkruar këtë letër të organizatave të shoqërisë civile është se presidentja nuk ka rënë në këtë drejtim. Dhe nuk mundemi ne me kërku që me ushkel ligje. Aspekti tjetër, çfarë mund bëhet në këtë situatë? Mundet kuvendi, sipas ligjit për menaxhimin e financave publike, buxhet ka, nëse nuk përjatohet buxhet ka dhe për muajin janar dhe muajin shkurt dhe kuvendi mund ta bëjë një zgjatje edhe për muajin mars. Tash mund të ndodhë. Mirë po, duke pas parasysh aspektin e buxhetit, rrezikun që i shkaktohet Republikës së Kosovës në mungesë të një buxheti dhe duke pasur parasysh çështjet urgjente, siç janë plani i rritjes, ratifikimi i marrëveshjeve ndërkombëtare etj. Më udhës dhe vullneti për të shkuar në zgjedhje, më udhës do të ishte që të formojë një qeveri teknike që do t'i kryente vetëm këto procese dhe më pastaj do të shkohej në zgjedhje. Mirë po, përballë gjitha këtyre situatave, jo të insistohet që të shkelet ligji që të përfshihen aktorë të tjerë. Në mungesë të kompetencës së presidentes së Republikës së Kosovës për të përfshirë në këtë proces, ne edhe nuk e kemi nënshkruar këtë letër. Ne kujtojmë se cilat kanë qenë kritikat në raport me ish-presidentin Thaçi kur ai tentonte të merrte kompetenca. Dhe për këtë arsye as në rastin konkret nuk mund të marrë kompetenca. Ka zgjidhje në këtë drejtim, mirë po mungesës së zgjidhjes politike nuk mund ta zgjidhem përmes dhënies së alternativave që paraqesin shkelje ligjore. E qartë, por çka nëse është thjesht një çështje për të mirën e përgjithshme të vendit, që të shmangim problemet që mund të kemi në aspektin social në Republikën e Kosovës? Më thjesht, themelohet një qeveri teknike gjithë përfshirëse me vetëm këtë qëllim. Me qëllimin për miratimin e buxhetit, me qëllimin për ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare ku përfshihet edhe plani i rritjes, zgjidhen gjitha këto çështje që janë urgjente dhe që cenojnë Republikën e Kosovës dhe më pastaj shkohet në zgjedhje. Do thotë nuk jemi në një fazë ku nuk ka zgjidhje. Jemi në një fazë të krijimit të disa problemeve artificiale, jemi në një fazë ku për shkak të papërgjegjësisë politike deri më tani, do të thotë kryesisht nga partia poshtë ka thënë i kam numrat, e kam mandatorin, në momentin kur e kam mandatorin i kam numrat, më teston etj, dhe sot nuk kemi qeveri. Dhe për shkak të gjithë kësaj situate që kemi krijuar deri më tani, unë po them se stadi procedural në cilin jemi ende mundson krijimin e një qeverie teknike që do të zgjidhë të gjitha këto çështje të domosdoshme, një qeveri gjithë përfshirëse, vetëm për këto çështje, që t'i zgjidhë dhe që t'i votojnë me emocione procedurale në kuptimin që të votojnë vetëm çështjet urgjente me procedurë të përshpejtuar dhe më pastaj të shkohet në zgjedhje. Nuk kemi nevojë që të ngrisim debatin se duhet që të shkelet ligji për shkak të nevojës shoqërore përderisa ka zgjidhje edhe brenda ligjit. Megjithatë po rritet kësaj, edhe sikur të kishte kompetencë ligjore për bërë aktuale e qeverisë sipas vendimit të Gjykatës Supreme është tërësisht e kundërlidhshme. Dhe më ndryshe, Gjykata Supreme i ka thënë aktorëve qeveritor, të cilët jeni certifikuar si deputet se ju nuk jeni ministër respektivisht kryeministër. Dhe këtu ka një kundërlidhshmëri të thellë dhe që thjesht nuk duhet të vazhdohet tutje. Zoti Shala, të falenderoj shumë për kohën që na dhurove drejt për drejt në këtë emision të Radio Televizionit 21. Faleminderit.